Atëherë në vim të komunikimit të përditshëm, ju bëjmë dije sepse vazhdon puna në teren me të gjithë epidemiologët, punojësit e shëndetit publik, të cilët janë duke gjurmuar rastet, duke identifikuar kontaktet e tyre, duke testuar një pjesë të tyre dhe duke sjellë mostra në Institutin e Shëndetit Publik. Dhe më pas vazhdon i njëjti zinxhir procesi i identifikimit, gjurmimit dhe izolimit. Dhe e them edhe njëherë, ajo çka është më e rëndësishme, ne nuk presim përgjigjen e laboratorit, por izolimi fillon pa përgjigjen e laboratorit Institutit Shëndetit Publik. Dhe më pas vazhdon ndjekja e izolimit, ndjekja e karantinës për të gjithë personat të cilat identifikohen që këto dy elemente të rëndësishëm të ndalimit të zinxhirit të infeksionit të zbatohen ashtu siç duhet. Në 24 orët e fundit janë raportuar 79 persona të ri të dyshuar, prej të cilve 11 prej tyre kanë rezultuar COVID pozitiv. Gjatë 24 orëve të fundit kanë ndruar jetë 2 pacientë në shërbimin e smundjeve infektive në pranë spitalit universitar Nën Tereza në Tiranë, midis të cilve është një person 67 vjeç nga Tirana dhe një femër, grua, 72 vjeçare nga Vlora. Ministria e Shëndetësisë i shpreh ngushëllime familjeve të ndjerëve. Deri në këto momente janë regjistruar 197 raste, gjithsej të konfirmuara në Shqipëri dhe janë testuar 1325 raste prej rasteve të dyshuara apo rasteve të cilat kanë qenë të mundshme. Në shërbimin infektiv ndodhen aktualisht 74 persona të shtruar, prej të cilve 4 prej tyre janë në gjendje kritike për jetën dhe ndodhen nën shërbimin e kujdesit intensiv. Shpërtarja gjeografike e rasteve përbohet nga rrethet të cilat kanë një numër më të madh rastesh, siç është Tirana me 113 raste dhe më pas vijon Fieri, më pas Korça, Durrësi dhe më pas rrethet e tjera siç është Elbasani, Kavaja, Lezhë, Shkodra e të tjerë. Deri tani kemi pasur 33 persona të cilët janë shëruar pranë pas testeve duke u verifikuar dhe me testet e kontrollit. Midis tyre janë 6 punonjës shëndetësor dhe midis të cilëve 3 janë mjek të cilët janë të shëruar. Ministria e Shëndetësisë i drejtohet edhe njëherë qytetarëve që të zbatojnë të gjitha masat të cilat janë përcaktuar si masat të kontrollit dhe ju lutet atyre që të mos shkojnë në spital, por të kërkojnë kujdes shëndetësor nëpërmjet numrit 127. Grumbullimin nëpër spitale gjithnjë do të shtojë mundësinë e infeksionit dhe kjo është arsyeja sepse duhet telefonuar numrin 127 ku kryhet vlerësimi dhe më pas jepet ndihma përkatëse duke koordinuar midis 127-s, shërbimeve të shëndetit publik dhe mjekut të familjes. Gjithashtu, është e rëndësishme që të komunikohet edhe në numrin tjetër që Ministria e Shëndetësisë ka vendosur për të kërkuar informacion në lidhje me këtë smundje. Ju faleminderit.